Të dhe qkajnë Gjirokastër, tani Flori. Po, se mos shkosh? Po, është shi. Po, me më shi, sigur do shkojmë vetë në... Sigur do lagës. Valet do shkojmë. Ai, mirë, okej, shkojmë virtualisht atëherë. I themi mirë mëngjes kështu, Vangjel Shumelit, gazetarit tonë nga Gjirokastra, është në Gjirokastër, nuk është nga Gjirokastra, është nga Tepelena, si që ka deklaruar. Me gjitha të i themi mirë mëngjes ditën e sot me Vangjelit. Mirë mëngjes, Vangjel. Mirë mëngjes, Vangjel. Mirë mëngjes, Flori, mirë mëngjes, Matilda, mirë mëngjes, Shqipëri, ju përshëndes nga Gjirokastra, si në çdo raportim që realizojmë së bashku. Më duket mua, po edhe Gjirokastra është zgjuar ndryshe gati për shi sot. Si në çdo qytet të vendit, edhe Gjirokastra ndjen atë kërcënimin e rreshjeve me intensitet, por momentalisht nuk ka, është kohë e vranët, është në përgatitje që gjatorve në vijim të ketë rreshje me intensitet gjatorve në vazhdim, si që thash edhe më sipër. E qartë, mirë Vangjel, fokusohemi tek tema e parë për ditën e sotme së bashku, do të flasim për projekt restaurimi në objektet e kultit. Çfarë pritet që të ndodhë në qytetin e Gurt? Në fakt, Flori, Drejtoria Rajonale Trashëgimis Kulturore Gjirokastër, vijon punën për restaurimin e monumenteve që janë me risk të lartë degradimi dhe rezikojnë ndërkaq shëmbjen, sidomos objektet e kultit janë monument kulture. Specialistët e kësaj instance do dërhyjnë në manastirin e shpërfytyrimit në fshatin Çatis në bashkin Dropull, Pogon dhe është hartuar prej tyre ndërkaq edhe plani i projektit për rivitalizimin e manastirit të Spiles, e cila është një ndër objektet më të rëndësishme të kultit të besimit kristian-ortodoks në zonën e Lungjërisë dhe më gjerë, dhe është monument i kategorisë së parë. Krahas tyre aktualisht në bashkëpunim me fondacionin me organizatën CHB, po ndërhyjnë dhe në objekte tjera kulti monument kulture në pjesësi të brëndshme dhe të jashme të saj, si në kishat e fshatrave Dhuvja në bashkinë e Dropull dhe në atë të fshatit Buhal në Përmet, të cilat kanë qenë në fakt në kufit e degradimit si shkak i amortizimit me kalimin e viteve të kohrave, duke paraqitur rrezik shmëri të lartë shëmbje. Dhe këto ndërhyrje do ndikojnë shumë në shmangje dhe në evitimin e këtyre problematikave të mbartura prej vitesh si shkak dhe i amortizimit me kalimin e periudhave. Edhe kështu me, edhe duke u bazuar në këto lloj restaurimesh, do jenë akoma më të aksesueshme për vizitorët të cilët frekuentojnë turizmin religios në fakt, ku përsa i përket kësaj pjese, rajoni Jugut, rajoni Gjirokastrës, ka mjaft pasuri të larmishme përsa i përket objekteve të kultit janë monument kulture të kategorisë parë dhe dytë. Bukur, mirë, ndalemi tani në një tjetër temë, jo më pak të rëndësishme se ajo që parti në spjegove. Tani flasim për lumin Bjosa, e cila tërheq të pasionuarit pas sporteve ujore. Në fakt, Matilda, sportet ujore, sidomos raftingu, po tërheq vëmëndjen dhe në këto ditë të ftohta dhjetori në fakt, të rinj nga vendet të ndryshme të botës, kryesisht nga Zvicra dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prej disa ditësh vijojnë të provojnë eksperiencën e lundrimit në ujrat e lumit Vjos. Këta të fundit janë shprehur të kënaqur dhe të impresionuar lidhur me lundrimin, duke e lidhur atë ndërkaq edhe me soditjen e natyrës së egër, që është dhe e larmishme në fakt, maleve dhe vijës lumore të Vjosës. Ndërkaq, nuk mund të lëm pa përmendur dhe operatorët turistik, se interesi për të zhvilluar sportet e ujit dhe sidomos nga të huajt për shkak se dhe janë mësuar me këto lloj sportesh, pavarësisht kohës, motit të ftohtë dhe temperaturave të ulta, vizitorët që dëshirojnë në këto ditë dhjetori të lundrojnë në Vjosë konsiderojnë si sfidë me veten për të përballuar ujrat e ftohta të këtij lumi në të tilla kushte atmosferike. Pa çka se në këtë periudhë ritmi është pak më i ulët krahasuar me muajt e verës, ku çdo vit ka shënuar një trend të kënaqshëm për sa i përket interesit të vizitorëve për të shfrytëzuar sportet ujore dhe kryesisht ato të lundrimit përgjatë ujrave të lumit Vjos. Ky lum është ndër lumenjtë e fundit më të egër në Europë dhe është mjaft i përshtatshëm për realizimin dhe zhvillimin e këtyre sporteve.
E qartë, Vangjel, për para se të ndajemi, kam dhe një pyetje të fundit, personale, intime, ti vetë, Vangjel. Pa tjetër me kënajsi, se jemi mësuar. Ti vetë, Vangjel, qëfar sportit dimëror preferon? Ose qëfar ushtron të një ndimë? Kur the intime, me nduam... Po, intime që? Do të pyesje. Intime që? Në fakt, unë në fakt preferoj... Me që jam edhe djalumi, do doja të frekuentoja sportet e ujit. Preferon sport... Por rëndësi ka që në këto momente nuk po lundroj, po raportoj me këmbë në tokë. E qartë. Më pëlqen përgjigja jote është gjithnjë epike, pavarësisht se ti shpesh i kapesh shumë matë nga pyetjet që bën Flori. Vangjeli djalë kapedan në dimër preferon sportet e ujit. Bravo, Vangjeli. Më pëlqen guximi jote. Faleminderit shumë, Vangjel. Faleminderit edhe prej meje, kënaqësi dhe një emision sa më të këndshëm. Ditë të mbarë, Vangjel, faleminderit. Ditë të mbarë, punë të mbarë edhe për ty.